Përshëndetje shikues të nderuar. Ashtu siç u paralajmëruam më herët, në studio kam ftuar profesorin e ekonomisë Nagip Skënderi, me të cilën do të flasim për zhvillimet ekonomike në vend dhe prioritetet të cilat duhet të ketë qeveria në ardhje për të pasur një zhvillim ekonomik të vendit. Zoti Skënderi, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se gjej. Profesor, aktualisht dy partitë që kanë dalë të para pranë zgjedhjeve janë duke negociuar për të harmonizuar programin qeverisës të tyre në aspektin ekonomik, cilat duhet të jenë prioritetet kryesore të qeverisë në ardhje. Konsideroj që kjo ndoshta është një kohë e shkurtër sepse kemi dy parti të cilat në programet e tyre jo vetëm ekonomike, por edhe në programet e tjera kanë pasur në një mënyrë një diskrepancë ndërmjet veti dhe ndoshta ato do të ishte dashur paraprakisht të i harmonizonin edhe para zgjedhjeve ose gjatë fushatës zgjedhore të gjitha programet që kanë me një theks veçantë programin ekonomik, sepse dihet që sot ekonomia është barra dhe mbështetja kryesore me të cilën popullata e Kosovës mbështet, po edhe pasojat me të cilat popullata e Kosovës po largohet nga vendi. Prandaj në këtë kontekst, këto ditë të cilat janë duke i zhvilluar jo vetëm në aspektin ose këndvështrimin e bisedimeve që kanë bën me ekonominë, por edhe me fusha tjera, mendoj që nga bisedat të cilat ata i kanë dhe po mundohen të harmonizojnë programet e tyre, në veçantë programin ekonomik, është një kohë ndoshta relativisht jo fort adekuate dhe në favor të këtyre partive, po megjithatë mbetemi me shpresë se ndoshta do të arrijnë cakun e tyre dhe të kenë objektivat të cilat do të jenë përafërta, sepse atë që theksova më herët, kemi dy parti të cilat njëra lëviz më tepër nga ekonomia majtiste, ashtu quajtur, dhe tjetra nga ekonomia djallëtiste dhe si them janë ata parametrat ose indikatorët kryesorë makroekonomik që këto parti janë në kundërshtim me njëri tjetrën. Prandaj mendoj që në harmonizimet të cilat grupet punuese që konsiderojnë që janë adekuate dhe profesionale nga këto dy parti do të mund të harmonizojnë dhe të përqendrohen më tepër në prioritetet të cilat janë për popullatën fillimisht si objektiv primar. Cilat janë ato objektiva kryesore, profesor? Mendoj që do duhet të kushtojnë një rëndësi të veçantë në thithjes së investimeve direkte nga jashtë, mande shpërndarjes se buxhetet janë në ato përmasa me të cilat edhe qeveritë e kaluara kanë shku në theks të veçantë afër 50% ose afër gjysma ka shku në infrastrukturë, gjithsesi në infrastrukturën rrugore. Që duhet të ndryshojë thoni ju? Mendoj që duhet të ndryshojë dhe të jepen disa prioritete me të cilat ka nevojë Kosova. Në këtë kontekst mendoj që duhet të jepet një rëndësi e veçantë arsimit, shëndetësisë, punëzhenjes në për agjencionet punësimit të ketë rikualifikime respektivisht hapjen e shkollave profesionale që do të ofronë një treg të punës ashtu siç e kërkon nevoja permanente në këtë kohë dhe mos kemi një diskrepancë madhe kur në fusha të caktuara prekualifikojmë, kurse në disa fusha të caktuara nuk kemi si thua skuadra të cilat kanë nevojë për një trajnim të thjeshtë 3 muajsh apo 6 muajsh profesional. Prandaj nga ky këndvështrim mendoj që grupet punuese të dy partive, edhe Televizion edhe të Lidhjes Demokratike e Kosovës, kushtimisht nëse arrin deri tek progresi dhe bën një marrëveshje për bashkëqeverisje, do duhet të jenë këto pikat të cilat janë fokus të interesimit të gjithë qytetarëve të Kosovës, edhe kjo ka të bëjë me një punëzënje dhe mirëqenie ekonomike dhe standard social më të përshtatshëm. Përmendët më herët çështjen e diskrepancës që ekziston në mes dy partive si ideologji, profesor. Kemi për shembull të dy partitë kanë pasur plane përfunde zhvillimore, fonde sovrane dhe krijimin e një bankë zhvillimore ekonomike. Mund të inkorporohen të dyja në program qeverisës të përbashkët të këtyre dy partive? Mendoj që këto do të mund të bashkëndisin veprimet dhe të krijojnë një bankë zhvillimore, gjëra që quhen bankë sovrane, kurse tjetra bankë zhvillimore, por konsideroj që fokusi kryesor i grumbullimit të këtyre mjeteve financiare duhet të shkonin në atë që ekonomia monetare në këtë rast, sepse dim që në ekonomi kemi ekonominë reale dhe monetare dhe kur këto dyja duhet të bashkëveprojnë edhe të bashkëndisin aktivitetet, atë në këtë kontekst nëse mendohet që përmes krijimit të kësaj banke të shkohet në zhvillim të përshpejtuar ekonomik, atëherë konsideroj që gjitha prioritetet të cilat edhe Lëvizja Vendosje edhe Lidhja Demokratike e Kosovës me partnerët tjerë qeverisë do duhet të kishin, do të duhet themelonin nëse ata konsiderojnë një bankë të tillë dhe nga asetet të cilat janë edhe nga Agjencia Kosovare për Privatizim mjetet, mande nga trusti i personal ndoshta i Kosovës, edhe nga mjetet tjera të cilat do të jenë relevante për
krijimin e kësaj banke, të vinë në atë që fokusi kryesor i kreditdhënies nga kjo bankë të jetë një zhvillim i përshpejtuar ekonomik i vendit, me theks veçantë në disa sektorë të cilët janë caktuar, për shembull në sektori i bujqësisë, sektori i pemëtarisë, lavërtarisë e kështu me radhë, ku kemi sektor tjerë të cilët do të ofronin një punëzënje si feedback ose si rezultat kthyes të marrjes së këtyre kredive. Prandaj në këtë kontekst ajo ashtu quajtura djalltizëm dhe majtizëm që në programet e tyre ekonomike vepron të duhet të gjenë një mes ekonomik dhe kjo bankë të fokusohet kryesisht dhe kryekput në rritjen e përshpejtuar të zhvillimit ekonomik dhe mos largimin e trive, sepse dihet që pasojat e mos zhvillimit ekonomik kohë të fundit po shkojnë në atë që kemi një dyndje të madhe ose një emigrim të madh të rive jashtë vendit, e kjo është me pasojë katastrofale për jo vetëm për ekonominë, por edhe për vendin tërësi. Ata po largohen për shkak se nuk po shohin një perspektivë, profesor. Pikrisht, mos perspektiva e zhvillimit ekonomik, mos perspektiva e edukimit ose arsimimit, sepse theksova më herët kemi një edukim ndoshta i cili në mas ose në sasi është si të them i mjaftueshëm, por jo në cilësi. Po në aspektin cilësor kemi mungesa dhe çalon në këtë kontekst. Kështu që konsideroj që investimet në një arsim më cilësor, më kualitativ, do të ishte ndoshta udhërrimi kryesor i këtyre trive që ta gjenë veten dikund, o edhe mos të shkollohen në disa kuadra të cilat ata shkojnë vetëm sa për të regjistruar dikund dhe për të marrë një diplomë dhe pa pasur kurfar analizet se ku do të mund ta gjenin veten në tregun e punës. Kështu që ky harmonizim në mes të tregut të punës, bizneseve dhe individit, në fund e qeverisë, bizneseve dhe individit, në këtë kontekst do të duhet shkojnë të atë që e mira e gjitha kësaj do të jetë pulsimi i individit tek bizneset dhe bizneset ta kenë atë feedbackun e tyre kthyes tek qeveria. Qartë. Kthehemi edhe një herë tek banka zhvillimore, profesor, me legjislacionin aktual në cilët rregullohet kjo fushë, mund të jetë një bankë zhvillimore publike për të funksionuar në një treg çfarë jemi ne? Me këtë legjislacion çfarë kemi? Është fare e ditur që neve dhe bankat qendrore të cilën kemi në Kosovë nuk i ka të gjitha kompetencat të një banke autonome në vendimarrje. Respektivisht kemi një bankë i cili, si tham, në gjysmë aktivitete i kryen detyrat e veta edhe obligimet të cilat dalin nga banka qendrore. Kështu që në këtë kontekst, nëse banka zhvillimore do të forcohej, përmendoj do të krijojë, atëherë do të duhet të ketë një mbështetje të fuqishme të gjitha institucionet, duke filluar nga qeveria, parlamenti, mandej ministritë adekuate e deri tek banka qendrore, në mënyrë që të jepet një peshë kësaj banke dhe kjo të arsyetoj vetveten në kthimin në dhënien e kredive dhe normalisht në zhvillimin e përshpejtuar të zhvillimit ekonomik. Sepse kemi patur në edhe raste të tilla në shumë vende të botës ku sidomos në periodat e tranzicionit dhe transformimit të ekonomive kanë funksionuar këto banka me detyrë të posaçme, ringritjen ose ringjalljen e një ekonomie e cila ishte, si themi, katandisur nga jo vetëm sistemi i kaluar monist, por edhe nga periudha e tranzicionit kur edhe ligjet ka qenë ad hoc. Prandaj konsideroj që Parlamenti i Kosovës do duhet të miratojë një ligj i cili është i përshtatshëm dhe do t'i përcakton të drejtë dhe qartë të gjitha funksionet e kësaj banke. Ndërkohë, në kuadër kësaj është parapara edhe mbyllja e Agjencionit Kosovar të Privatizimit. Është një veprim i duhur duke marrë për bazë tërë historinë e punës që ka pasur ky agjencion? E dim në edhe kronologjinë e formimit të Agjencionit Kosovar të Privatizimit, duke filluar nga shtylla 4 të UNMIK-ut, që ishte në kuadrët të asaj kohë kur na imponoi, si të them, edhe metodat përmes privatizimit spin-off dhe spin-off special të cilat ka qenë disa, si them, metoda që nuk janë përdorur fort në vende të tjera dhe ka qenë një metodë imponuar dhe jo konform specifikave dhe rrethonave në cilat ekonomia e Kosovës gjenden atë. Nëse përkthehet në rezultat nuk është se ka pasur ndonjë rezultat. Pikërisht, nëse përkthehet në rezultat kemi shumë pak ndërmarrje të cilat kanë vazhduar aktivitetin e tyre biznesor, thjesht janë ndërmarrë dhe janë blerë ndërmarrjet dhe mandej janë transformuar në diçka tjetër e cila sipas pronarëve të tyre të tanishëm ka menduar që do të jetë një afarizëm më profitabil, edhe nuk është shkuar në atë që të ruar për shkak vendet të punës punonjësve, nuk është shkuar në ato që të ruhet infrastruktura ekonomike e ndërmarrë para prake kështu me radhë. Pra janë të tërësuar. Prandaj kushtimisht them në atë kuptim ndoshta nga ana
ekonomike, AKM nuk e ka arsyetuar shumë vetveten, qoftë në shitjen të cilat janë bën me vlera shumë të ulta, kemi në ndërmarrjet të cilat kanë qenë të agrokomplekse ndryshëm kur janë dhënë edhe me nga 10 euro ose 20 euro një are është shit. Prandaj në këtë kontekst shuetja e Agjencionit Kosovar të Privatizimit një ditë sa më parë do të arsyetonte vetveten edhe të fillojë me ndonjë procedurë tjetër e cila do të ishte më shëndosh në kontekst ekonomik. Qartë. Flasim profesor për rritjen ekonomike dhe më pastaj do të lëshohemi në detaje në sektorët kryesor. Sa duhet të jetë dhe me tërë këtë program të planifikuar në fakt qeverisës mes dy partive, a mund të ketë një rritje ekonomike, me aq sa keni parë jo pra programin dhe analizuar programin e tyre, a mund të kemi një rritje më të madhe ekonomike për të pasur një zhvillim të qëndrueshëm? Tash më varet se sa do të harmonizojnë këto parti objektivat e tyre zhvillimore në kuadrat e programeve ekonomike që ato kanë zgjedh, respektivisht kanë punu edhe që ndoshta do të duhet i modifikonin në këtë kontekst për me pas një bashkënditje. Mirë po, rritjet ekonomike të cilat gjatë fushatës zgjedhore kryesisht partitë politike të gjitha, pavarësisht të cilat ato jepnin, sepse e dim që deri tani domethënë kemi pas si them shifra megalomane që kemi një rritje më të madhe në rajonet, që do të kemi këtë kështu me radhë, por në këtë vështuar nga aspekti i analizës së gjithë indikatorëve kryesor makroekonomik, natyrisht që rritja ekonomike nuk e arsyeton vetveten atë kur dihet që kemi fluks të madh të hyre për shkak të çështja e punësimit, fluks të madh të hyrjes në tregun e punës dhe shumë një fluks të vogël diametralisht këtë i kundërt i daljes nga tregu i punës dhe kjo tash konvertohet për shkak në sferën e punëzimit që kemi një rritje negative ekonomike sepse rritja ose punëzimi prej 5 deri 7.000 veta ose 8.000 veta brenda një viti dhe fuqja në tregun e punës prej 30 deri në 35.000 brenda po atij viti, atë disproporcioni është shumë i madh, diku të afër 30.000, 28.000 deri në 30.000 si them rritje negative ekonomike. Po edhe në sektorët të tjerë ekonomik me të cilët indikatorët e makroekonomisë maten, qoftë nga institucionet që i kemi brenda, qoftë nga institucione ndërkombëtare si Banka Botërore ose Berit Business, Doing Business apo Fondi Monetar Ndërkombëtar kështu me radhë, tregojnë që rritja ekonomike në Kosovë megjithatë ka pas një çështje pozitive, por megjithatë duke i parë këto diskrepanca të mëdha zhvillimore në aspektin ekonomik kundrejt standardit turt dhe varfërisë që kemi, atë edhe kjo rritje ekonomike nuk do të jetë e favorshme. Do duhet ndoshta që është një absurditet, si them, filozofikit menduar në këtë aspekt që të ishte një rritje dyshifrore që rrallë shtetin në botë këtë arrin në periudat caktuara të historisë, zhvillimit të tyre ekonomik, nëse do të ishte një rritje kështu dyshifrore, atë ndoshta do të performohej diçka në aspektin e performancës ekonomike. Për ndryshe, me këtë trend të rritjes ekonomike dhe të indikatorit kryesor që ekonomik duke filluar se të mëdhen nga mirëqenia sociale, po nga aspekti ekonomik i këtyre treguesve, megjithatë nuk jep ndonjë shans për të besuar, respektivisht ndonjë se të them shpresë. Megjithatë profesor, edhe sa përket deklaratave të ndryshme, të përqindjes së ndryshme për rritje ekonomike, është thënë disa që Kosova ka rritje më të madhe ekonomike në rajon, mirë po nëse marrim për bazë zhvillimin e qëndrueshëm të atyre shteteve ose shtetet me të cilat krahasohemi, ato janë shumë përpara neve. Dhe sa do duhet që kjo rritje ekonomike për neve të paktën të jemi në hap të zhvillimit me vendet e rajonit. E theksohet që ndoshta edhe indikatorët kryesor makroekonomik varet se çfarë merren për analizë të rritjes ekonomike. Atë që theksova më herët, nëse shkohet në çështjet e punësimit, kemi një rritje negative ekonomike, sepse fuqja e trive në tregun e punës dhe dalja nga tregu i punës është një disproporcion shumë alarmant. Mandej nëse merret për shembull për analizë eksportet dhe importet, prapë këtu kemi një disproporcion shumë të madh, kur në afër 92-3% kemi importe dhe afër 7-8% kemi eksporte. Mandej nëse merret për shembull sektori shëndetësisë, sektori arsimimit e kështu me radhë, prapë janë diskrepanca shumë të mëdha. Investimet direkte nga jashtë, po ashtu domethënë pothuajse kanë ngel nga dëshirat të cilat i kemi pas. Kështu që nuk di se çfarë të merret si tregues kryesor makroekonomik që të referohen një rritje substanciale ekonomike, respektivisht një rritje të qëndrueshme. Kështu që vendet tjera të rajonit ndoshta edhe i kanë indikatorë të tjerë përcjellës më të favorshëm se sa Kosova dhe kanë kaluar një periudhë tranzicionit edhe më të hershëm, mandej nuk e kanë kaluar periudhën tranzicion që kemi pas ne historikisht, duke filluar një herë në Jugosllavi, pastaj në Serbi, periudha e luftës, periudha e UNMIK-ut, periudha mandej e një
qeverisje si them para pavarësisë, tash periudha e pavarësisë, edhe domethënë disa etapa. Por tranzicion tepër i gjerë. Tranzicion tepër i gjerë që nuk kanë mund, si them, indikatorët kryesorë makroekonomik të analizohen mirë edhe të intervenohet në disa sektorë caktuar ose indikator në përmirësim në mënyrë që fokusi kryesor i kësaj gjithë barazie do të ishte mirëqenia ekonomike dhe sociale e qytetarëve. Prandaj në këtë kontekst duke ju referuar danave që ne i servon edhe Banka Botërore, por edhe Agjencioni Statistikave të Kosovës, Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe disa nga shoqëritë ose institutet tjera të pavarura sikurse GAP, Reinvest, çavadiun, gjitha këto alarmojnë gjendjen sepse kemi një varfëri e cila është e skajshme në shifra dyshifror, por ashtu kemi edhe në shifra dyshifror dhe varfërinë e të skajshme, respektivisht ajo që neve në ekonomi e quajmë ekstreme. Prandaj nëse nuk kemi rënje të këtyre indikatorëve, atë nuk mund të themi të kemi një kënaqësi të dëshirueshme të zhvillimit ekonomik dhe social të vendit. E përmendet edhe çështjen e Bankës Botërore. Në raportin e fundit, profesor, Kosova ndonë se është në 20 vendet që ka shënuar progres, por në shifrat konkrete ka zbritje për disa vende, pra ka rënje për disa vende për ambientin e të bërit biznes. Si vlerëson këtë? Shqipëni, ambienti i bërit biznes ose mjedisin biznes në çdo vend përfshin një numër të saktuar indikatorësh, duke filluar nga legjislacioni, nga aspekti politik, nga aspekti ekonomik, aspekti teknologjik, aspekti ligjor, aspekti etik e kështu me radhë. Kështu që në këtë vështrim, për shembull nëse nismin nga jashtë qytetar faktor politik, neve nuk kemi pas një stabilitet si të qëndrueshëm politik, dhe kjo ka sjellë si pasojë refleksionet negative të zhvillimit ekonomik, kur për një periudhë caktuar të kohore nuk janë formuar për shembull institucionet e qeveria, janë tremb investitorë nga jashtë, nuk e ka ditë terrenin politikisht se a është në favor të investimeve apo jo, mandej aspekti ekonomik prapë kemi pas ngecje, sidomos atë që theksuat edhe ju më herët tek privatizimi, kur nuk kemi pas një qasje çfarë të ofrojmë investitorëve nga jashtë në atë aspektin e krijimit të pasurisë tyre, respektivisht blerjes së aseteve shtetërore të këtij, në aspektin ligjor i cili ka qenë prapë edhe pse kemi pas disa periudha të përmirësimit të kontekstit ligjor, por kur ta dim që këtë periudhë të kaluar parlamenti shumë pak ka aprovuar ligje, mos themi në aspektin ekonomik që fare pak kanë mungu, atëherë nuk mund të flasim për një ambient përshtatshëm dhe të qëndrueshëm me gjithë karakteristikat të cilat Banka Botërore favorizon ambientin e të bërit biznes dhe janë bërë disa hapa. Për gjatë të domethënë nuk është një kënaqësi e cila do të shkonte ose do të çonte ekonominë e vendit në një perspektim të dëshirueshëm ekonomik të vendit. Prandaj në këtë kontekst, atë që gjithmonë e theksuam, domethënë do të nevojitet për një mbarvajtje të ekonomisë, një harmonizim i të gjitha programeve që fokusin kryesor do ta kenë në zhvillim të rritjes ekonomike, sipas parametrave jo vetëm të pritshëm, por ndoshta të kalueshëm për deri te ajo të cilën ne do të dëshironim ta kemi. Dhe bërja reformave në të gjitha këta sektorë që i përmendet, për cilat Banka Botërore merr për bazë pra për të bërë një raport. Reformat në të bërit biznes, natyrisht atë që theksuar çdo vit janë duke klasifikuar Kosovën në periudha në vendet e cilat pozitivisht po shënojnë trend të rritjes. Por megjithatë nuk kemi në aspektin praktik një trend të zhvillimit ekonomik që ka dëshmuar këtë, për shembull investimet jashtme direkte ose investimet brenda, apo kemi për shembull tek agjencioni për regjistrimin e bizneseve çdo vit dhënat statistikore tregojnë që me mira biznese shumen. Edhe në këtë kontekst neve nuk mund ta lavdrohemi tash që të bëret biznesi kemi mirë, kur nga ana tjetër kemi pasojat të cilat realitetin e terrenit është pikërisht. Është këtë me një kundërpesh tjetër. Prandaj qeverisë edhe institucionet të ardhshme mendoj që do të mbetet një barë e rëndë për të hartuar një legjislacion i cili do të ishte konform specifikave të ekonomisë Kosovës dhe mos shuaris së të bëret biznes, përmendaj të bizneseve, respektivisht të shuaris e bizneseve nga ana disa bizneseve veç që në start duke parë një mos efikasitet ekonomik edhe një mos përkrahje përmes instrumenteve kryesor makroekonomik të shtetit. Se nëse bizneset nuk e kanë që në start një përkrahje fiskale, nuk kanë një përkrahje monetare, nuk kanë një përkrahje në marrëdhënie ekonomike me jashtë, për shembull në eksporte, importe, nuk kanë një përkrahje në blerjen e investimeve për një periudhë caktuar kohore si grace period ose periudhë pushimi që i themi, atëherë në këtë kontekst natyrisht që ato me mjetet vetanake dhe pa pas një interesikim të burimeve tjera financiare,
të shfrytëzimit tyre ose një infuzion financiar, atë natyrisht që do të vinë deri te shurja. Prandaj atë që theksova më herët, domethënë dhënat të cilat në aspektin teorik jepen nga banka botërore dhe konform ose kundrejt dhënave të cilat në praktik neve i kemi, dëshmojnë që të bëhet biznesi ende nuk po jep rezultatin e pritur. Profesor, ka pasur shumë deklarata nga opinionistë të ndryshëm, nga profesor, nga njerëz të çështjeve ekonomike, sa i përket çështjes së energjisë, që është një ndër shtyllat kryesore edhe për zhvillimin e bizneseve, por jo vetëm. Kemi një rast ku qeveria në largim e ka përkrahur, pra ka nënshkruar një kontratë për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Kemi një qeveri në ardhje potencialisht që partia që ka dalë para në zgjedhje pra është kundër këtij termocentralit. Si duhet, si shihni ju këtë çështje? Si do duhet të ishte një zgjidhje për këtë? Kujtoj që nëse, sipas deklaratave pra të ministrit në largim, zotërit Luka, nëse nuk nënshkruhet kontrata dhe nuk vazhdohet më tutje, rreth 20 milion euro do të jetë penalizimi që do ta bartë Kosova në rast se dështon kjo kontratë. Se është shet ti këtë çështje? Pikërisht këtu ato që theksuam më herët, domethënë nëse nuk do të kishte një harmonizim dhe një vimësi të programeve ekonomike bile spaku parafërsisht të njëjtat partive që do ta kishin fokusin kryesor në zhvillimin ekonomik të vendit, atëherë ardha çdo partie në pushtet duke ndryshuar rrënjësisht programet e tyre ekonomike, në këtë rast do të ishte një trembje për investitorët e huaj dhe ata investitorët serioz nuk do ta shihnin si terren të përshtatshëm Kosovën, sepse ardha në pushtet e partive tjera do t'i largonte dhe do inkurajonte këta investitorë për më ardh deri tek investimi i tyre. Kështu që në këtë kontekst, duke ju referuar pyetjes suaj që parashtrohet lidhur me infrastrukturën energjetike. Infrastruktura energjetike e dim që është një nga parakushtet kryesore të zhvillimit ekonomik edhe të investimeve direkte të gjitha nga jashtë dhe nga brenda. Dhe nëse Kosova për shkak të gjitha potencialet që i kemi në aspektin edhe të termocentraleve, edhe në aspektin të hidrocentrale të pashfrytzuara ose të burimit të ujit të pashfrytzuara dhe formave të tjera alternative, dëshmon që nuk ka rrymë të mjaftueshme, atë në këtë kontekst ndërtimi i termocentralit Kosova C ose Kosova e Re do të ishte një domosdoshmëri, më tepër nëse bëjmë një paralelizëm të krahasimit, më tepër për shembull një variant që do të duhet për dhënë përkrahje se sa ndërtimi një autostrade e cila nuk do ta kishte shumë peshën në investimin e kthimit mjetër se sa në këtë investimin e shpenzimit të mjetëve financiare. Prandaj përkrahu si të them qeveritë e kaluara që kanë pas jam i mendimit që do duhet dhënë një infuzion zhvillimit ekonomik përmes ndërtimit të termocentralit C, dhe në këtë kontekst jo vetëm të përmirësohet sistemi energjetik në tërësi për zhvillimin e ekonomisë, por edhe për anëvisëri, edhe pse jo do të ishte domethënë edhe një mirëqenie sociale paksa më e zbutur se më e lehtë, sepse do të ishte deri tek si kundër efekt do të ishte në rënja çmimeve të energjisë elektrike, por nga konteksti social edhe një përmirësim i ambientit ekologjik, sepse pajisjet e reja do të investojnë në pajisjet e vjetra dhe në këtë kontekst rrethina e Obiliçit dhe Prishtinës do të kishte një ajër më të pastër. Por që në aspektin monetar, pra të vlerës së kontratës, është pikërisht arsyeja pse vetëvendosi ka kundërshtuar këtë, duke thënë se çmimi i energjisë do të rritet në norma mjaft enorme dhe të rishikohet kontrata pasi mund të bëhet më lirë. Shoni tash rishikimet e gjitha kontratave ato i kanë pasojë të cilat shkojnë në arbitrazh. Edhe në këtë kontekst nga pasojat që shkojnë në arbitrazh vun buxheti i Kosovës respektivisht institucionet e saj. Ndoshta do të ishte nëse si them do të bëjnë një sfot analizë, një analizë e asaj se a është mirë apo keq dhe na del si feedback, si rezultat kthimi na del pozitiviteti, atëherë pse mos të bëhet kjo çështje. Mirë po, nëse do të ishte vazhdimsi, atë që theksova më herët, ndoshta do të ishte një trembje për investitorë të tjerë potencial për marrë në investu kapitalin e vet në Kosovë, sepse do ta shihnin një jo seriozitet të institucioneve. Kështu që nga ky këndvështrim mendoj që institucionet do duhet ta gjenin një gjuhë të përbashkët edhe me programet paraprake, edhe me kontratet paraprake, ta shohin nëse është shumë larg objektiveve të tyre, atë do duhen bërë ndryshime. Për të kundërtën, ndoshta penalizimi do të jenë më të lartë se sa efekti i kthimit. Për më tepër përmendet profesor çështjen e arbitrazheve, tani për momentin Kosova ballafaqohet në disa raste të arbitrazhit që potencialisht po themi mund të humbin miliona euro nga gabimet ose të qëllimshme ose të paqëllimshme të personave që kanë qenë në pozita ekzekutive në atë kohë. Duhet të rishikohen përveç pritjes pra së procesit gjyqësor të këtyre rasteve që të ketë përgjegjësi ndaj atyre, pra ata që kanë dhënë
kanë marrë vendime të gabuara, të cilat mund të rezultojnë të gabuara, të japin përgjegjësi. Pikërisht këtë desha të theksoj që mosdhënia e përgjegjësi për gabimet eventuale të konstatuara, respektivisht për nësë program adekuat së dhe zhvillimit ekonomik dhe dhënien tash të mjetëve në forma ndryshme për pagesat e arbitrajit në disa raste të caktuara të cilat i kemi paguar dhe jemi në proces të disa tjerave, atëherë natyrisht që institucionet do duhet veprojnë në aspektin ligjor, sepse nuk është krejt lehtë nga buxheti i konsoliduar, nga buxheti i Kosovës, të jepen për rastet të cilat i humbim neve në arbitrazh dhe askush mos merr përgjegjësinë nga institucionet dhe individët të caktuar. Kështu që në këtë kontekst do të duhet të penalizohen institucionet respektivisht partitë ose personat që kanë marrë një hap të tillë të gabuar edhe një shumë e konsiderueshme e buxhet paguhet në emër të penaleve. Në rastin tjetër konkret, mos dhënia për shembull në ndonjë investitori adekuat i cili plotson më së miri kriteret ose kishte plotsuar më së miri kriteret, largimi i këtyre nga terreni ekonomik, atëherë natyrisht që kjo ka sjellë pasojë dy anshme. Një edhe humbja e investitorit më serioz dhe e dyta përfitimet e investitorit aktual i cili përfiton jo vetëm nga shërbimi qytetar, por edhe nga kurrizi qytetar, por edhe nga penalet të cilët i merr në emër të asaj që kontratat nuk kanë qenë në favore, respektivisht sipas marrëveshjes që ata i kanë nënshkruar. Qartë. Profesor, është edhe një çështje tjetër sa e përket minierave pasurisë toksore të Kosovës. Flasim për çështjen e Trepçës, jemi në minutat e fundit të emisionit. Çështja e Trepçës duket se në aspektin ligjor është bërë një zgjidhje, por në aspektin praktik e pam gjatë kësaj jave, pra ka pasur vonesa në pagesa të pagave, ka pasur greva. Si duhet të jetë në një zgjidhje për Trepçën në mënyrë që kjo Trepçë të jetë një promotor i zhvillimit ekonomik, ashtu siç është thënë me 10 ose 100 herë nga liderët institucional. E dim na që Trepça edhe në ish Jugosllavi ka qenë ndër 4 eksportuesit më të mëdhenj të gjithë gjigantëve ekonomik që në atë kohë ish Jugosllavia ka patur. Nga aspekti i fushës së xehtarometallurgjisë është një gjigant, respektivisht këto pasurinë toksore të cilët posedon Trepça dhe në territori i Kosovës janë ndër më të pasurat në Evropë. Edhe në këtë kontekst tash kur je shumë i pasur me këto asete, me këto burime ekonomike nga ana tjetër ku nuk i shfrytëzon, ajo kjo është domethënë një paradoks ekonomik me cilën neve nuk i dim qeverisim mirë edhe të menaxhojmë mirë këto pasuri dhe asetet të cilat i kemi. Konsideroj që miratimi i ligjit mbi Trepçën që është aprovuar në parlamentin e kaluar do të ishte një hap pozitiv që të zbatohej në praktikë, sepse atë që e theksuat edhe ju, kohën e fundit kemi pas edhe grevat e punëtorëve të Trepçës paramendoni për një pagë e cila nuk përmbush as pagën sociale fillestare për ta, ku do të ishte efekti ekonomik i Trepçës që ne presim si shtet respektivisht si vend. Kur dihet që edhe pretendimet tek e fundit të Serbisë janë pikërisht tek Trepça edhe tek pasuritë nëntoksore që posedon vendi, edhe ne tash sa më tepër që ta zbatojmë ligjin për Trepçën dhe të jemi në mbështetje tek këtij ligji edhe në mbështetje të minatorëve të Trepçës dhe respektivisht të jemi në funksion të shfrytëzimit të këtyre resurseve në dobi të zhvillimit ekonomik, atëherë konsideroj që Trepça do të arsyetonte vetveten në këtë fazë. Profesor, kam këtu një listë me të dhëna për investimet të huaja direkte që nga shpallja e pavarësisë dhe deri më tani. Nëse shikohet ndër vite, pra koha kur shpallë pavarësia ka qenë numri më i madh i investimeve të huaja direkte, pra në vitin 2008 ka qenë 369.9 milion euro. Në vitin 2014, dhe tani dua ta bëj një ndërlidhje, në vitin 2014 ka qenë shifra më e ulët e investimeve të huaja direkte me 151.2 milion euro. Kujtojmë që në vitin 2014 ka qenë gërçi politik. Dua të ndërlidhem me konstituimin e institucioneve të Kosovës pas certifikimit të zgjedhjeve. A mund të përsëritet, flasim hipotetikisht, a mund të përsëritet një rast i tillë, pra që të ulin edhe më tej investimet të huaja direkte nëse zvarritet tepër gjatë konstituimit institucioneve? Atë që theksuam më herët, një nga faktorët kyç të bërit biznes në mjedisin biznesor janë pikërisht edhe faktori politik.
Edhe në këtë kontekst, nëse viti 2008 ka qenë dikun me afër 370 milion investimet tuaja direkte, ka qenë pikërisht një besim i investitorëve nga jashtë se po shkojnë në një vend ku politikisht do duhej ditur investimi i tyre që qëndron këmbë drejta. Dhe në një periudhë prej 6 vjeçare, domethënë prej vitit 2008 që ishte dikun 370 milion dhe deri në vitin 2014 që ishte dikun në 150 milion, kemi si të them mbi 100% të arrenjit të investimeve direkte nga jashtë, pikërisht si rezultati i asaj që faktori politik në atë kohë kur me mujt tërë nuk arriti të konsolidohen dhe të krijohen institucionet, bëri që investitorët mos ta ndjenë veten të sigurt, jo vetëm që nuk vinin investitorët e rinj në Kosovë, por edhe investitorët aktual që ishin në atë kohë në vend, respektivisht në Kosovë, filluan të largonin investimet e tyre prej Kosovës sepse e panë që politikisht vendi nuk është stabil. Dhe konsideroj që ky ngërç politik, nëse tash me këto tezë gjatje nga ana e KQZ-s dhe institucione tjera relevante juridike lidhur me numërimet apo mos numërimet apo mos certifikimin e zgjedhjeve, rezultatet vjen deri te një vonesë të krijimit të këtyre institucioneve, atëherë këto pasoja politike do të kenë efekt shumë negativ në trendet e zhvillimit të ekonomisë në Kosovë, sidomos në investimet direkte nga jashtë. Prandaj, sa më herët që të krijohen institucionet dhe të filloj zbatimi i programit tyre edhe ekonomik edhe programet tjera, atë do të ishte një rehati politike që nga vështruar nga këndvështrimi i investitorëve politikisht do të ndjenin veten të sigurt dhe ambienti për ta do të ishte i sigurt për investimet të bërit në biznes. Profesor, jemi në minutën e fundit të emisionit, e kam edhe një pyetje të fundit. Banka Qendrore e Kosovës së fundit, jeni profesor ekonomisë, andaj po e bëj këtë pyetje. Banka Qendrore e Kosovës së fundit ka marrë vendim që të rritet për 30% çmimi për sigurimin e detyrueshëm të policave të sigurimit. Mënyra se si kanë bërë këtë vendim duke përllogaritur normën e inflacionit nga viti 2002 deri në vitin 2018, atë duket e drejtë kjo metodë për të marrë një vendim, një ngritje të çmimit prej afër 30%, përderisa ka kompani që kanë hyrë në treg në 2-3 vitet e fundit, pra kompani të sigurimeve. Pikërisht këtë që po theksoni ju është domethënë një paradoks prap ekonomik në kontekst të politikave monetare me të cilët në këtë fazë të zhvillimit ekonomik dhe të një zhvillimi social të popullatës të ngarkon njerëzit tash me 30% të taksë të regjistrimit, kjo domethënë është paksa paradoksale për këtë kohë. Prandaj konsideroj që Banka Qendrore e Kosovës do duhet ta tërheqë këtë sepse është goxha një shumë e cila disfavorizon politikën adekuate monetare të vendit dhe në këtë kontekst ajo do duhet ndoshta të përcedohet në indikatorë të tjerë kryesor që do të ishte përmesmarrë deri tek një zvarritje si të me regjistrimit apo e vozitjes si të veturave ose mos regjistrimit të tyre në mbajtjen në zezë ose të allëzhvereshjeve të ndryshme me të cilat pronarët e këtyre veturave do të bënin në mënyrë që t'i largohen ose t'i shmangin. Kjo është po sidomos edhe tek regjistrimi i hipotekave ose i banesave apo i ndërtimeve në Prishtinë dhe në Kosovë më tepër kur para një periudhë të caktuar kur filloi ligji me një përqindje shumë të lartë të regjistrimit për metër katror të banesave kolektive dhe të banesave edhe të shtëpive, e pam që deshtoja i plan edhe nuk ishte askush i interesuar dhe gjitha ndërtimet të banë në zezë. Kështu që ndoshta mos po i hapim edhe në këtë kontekst regjistrimit si them të veturave në zezë, po mos regjistrimit tyre edhe vozitjes në për terrenin e caktuar pa regjistrim vetëm nga shkaku i ikjes së 30% që do të ishte katastrofal që në start. Se dihet deri tani diku një regjistrim mesatar ka qenë prej 200 deri 250 dhe me 30% ajo kalon deri 300 deri 330 euro për atë. Kështu që e prek goxha rënd xhepin e konsumatorit. Profesor, kaq kishim kohë, faleminderit shumë që ishin në RTK. Faleminderit, ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë intervistë. Mirupafshim në emisionin e radhës.